Ora, na zona më sliu për procedurë. Më thonë, falë, vishë që vetëm më njoftun që në fakt jenë të praneshëm, por nuk kanë marë pjesë në votim. Në kryetare, unë e kam vishë një pyetje. Sot, kur po votohet buxheti, ose projekt buxheti për vitin 2024, çfarë rëndësie kanë mbledhjet e komisionit që janë ftu pa asë një procedurë? Kur dihet që mbledhjet e komisionit ftuhen 3 ditë përpara njoftohen deputet, çka është kjo ngutia, bami ditë, a jenë të shku në zgjedhje? Apo çka është ka ndodhur, se s'po kuptoj. Dita kur votohet buxheti, në vend që deputet me konë sol, me votu për projekt buxhetin, na do të minjek në për zyret komisionëve. Kjo është e papranueshme, s'ka ndodhur kur në historitë kuvendit. Leni mori këtu marifetës e na tranut.